Se erdhen mesin ton, Ramazani plot mëshirë, me iftare me sifir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in alim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun min an-nar. Gjithmonë falënderimet dhe lavdrimet janë vetëm për Allahun e të gjitha botrave. Falënderimet i takojnë atij i cili është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Falënderimet i takojnë Allahut i cili muajin Ramazanit e bëri muaj të mëshirës, muaj të rahmetit, muaj të bereqetit dhe muaj të mirave të shumta. Falenderojmë Allahun xhalleshanuhu sot dhe gjithherë. Falenderojmë Allahun xhalleshanuhu që sot jemi në ditën e gjumon e fundit të muajit të madhreshëm të Ramazanit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin a.s., familjen e tij të ndershme, shokët e tij, besnik e fisnik dhe mbi të gjithë ata që e përcollën dhe përcjellin rrugën dhe traditën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar xhamatllin, sot siç e thash, falenderojmë Allahun xhalleshanuhu që arritëm në gjumon e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit. Të nderuar xhamatllin, të gjitha netët dhe ditët e Ramazanit janë ditë dhe net të mëdha. E sidomos net të mëdha janë këto në të cilat vetë gjendemi tash, e sidomos sot kur ne jemi në ditën e gjuma dhe jemi në ditën e parafundit të muajit të bekuar të Ramazanit dhe jemi në dhjetën e fundit. Prandaj kjo dhjetë e fundit neve na vjen me begati të shumta, siç thot edhe Allahu xhalleshanuhu: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Muaji i Ramazanit është muaj në të cilën ka zbritur Kur'ani. Është muaj në të cilën ka filluar zbritja e Kur'anit, i cili është dallues i rrugës së drejtë nga rruga e shtrembët. Kurse pejgamberi alayhis salatu wassalam për Ramazanin neve na ka thënë në shumë hadithe, mirë po unë sot do ta veçoj: awwaluhu rahme, dhjetësia e parë e muajit Ramazanit është rahmet për besimtarët, është mëshirë për besimtarët, sepse besimtarët gjatë 11 muajve të tjerë ishin mësuar me hangër dhe me pi kur të kanë qef dhe mu knaq me të mirat e Allahu xhalleshanuhu atëherë kur kanë nevojë. E kur erdhi dita e parë e muajit Ramazanit, besimtarët për hir të Allahu xhalleshanuhu, për hir të sinqeritetit dhe besimit në Allahun, stopuan dhe ndërprejnë gjithçka
vetëm e vetëm për të qenë në besë me Allahun xhalleshanuhu, vetëm e vetëm për të agjëruar muajin e Ramazanit dhe vetëm e vetëm për të qenë më afër Allahut xhalleshanuhu. Prandaj gjithë mëshira e Allahut, gjithë rahmeti i tij është më prezent në 10 e parë dhe në muajin e Ramazanit se kurdo herë më parë. Prandaj për besimtarin mbetet që në muajin e Ramazanit të kërkon rahmet, të kërkon mëshirë para Allahut xhalleshanuhu, sepse Allahu është më i mëshirshëm në këto ditë se kurdo herë më parë. Allahu xhalleshanuhu gjithherë dhe kurdoherë është i mëshirshëm. Mirë po për hir të sinceritetit ton, për hir të agjërimit ton, për hir të punëve të mira ne që i kemi bërë dhe i bëjmë në muajin e madhreshëm të Ramazanit, Allahu xhalleshanuhu lëshon rahmet më shumë se kurdoherë. Prandaj ne duhet kërkuar rahmet para Allahu xhalleshanuhu, duhet kërkuar mëshirë para tij, duhet kërkuar bereqet para Allahu xhalleshanuhu, sepse ai ka dhe jep, dhe ai i jep njerëzve të sinqert, njerëzve të cilët e kanë lidhur besën me Allahun xhalleshanuhu, me gjitha të mirat, me gjitha punët që na ka obliguar i madhi Allah xhalleshanuhu. Kurse në 10 e dytë thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, wa awsatuhu maghfira, 10 e mesme e muajit Ramazanit është magfiret për besimtarët, është kërkim, është pendim për besimtarët. Allahu xhalleshanuhu e pranon më mirë dhe më lehtë pendimin dhe istikfarin në muajin e Ramazanit sesa në muajt e tjerë. Gjithherë dera e taubes, dera e pendimit është e hapur. Gjithherë është e hapur dera e pendimit, mirë po është koha më përshtatshme që tash për hir të muajit të madhreshëm të Ramazanit, Allahu xhalleshanuhu edhe tauben ton, edhe istikfarin ton, edhe pendimin ton do ta pranon më lehtë për hir të sinceritetit, pra për hir të asaj që ne kemi sakrifikuar vetëm e vetëm për Allahun xhalleshanuhu. Prandaj nëse ndalemi ne dhe kërkojmë falje para Allahut, kërkojmë pendim para Zotit xhalleshanuhu, me siguri se Allahu neve do të na falë, e në veçanti në këto ditë të mëdha të fundit të Ramazanit. Prandaj xhamatli të nderuar, ne të gjithë jemi njerëz dhe të gjithë kemi gabime. E në anën tjetër, më i miri gabimtar është ai njeri i cili kërkon falje para Allahu xhalleshanuhu për gabimet e tij. Dhe në këtë mënyrë nëse kërkojmë një falje, Allahu xhalleshanuhu neve do të na fal gabimet tona dhe do të na nxjerr nga ky muaj faqebardh dhe me gabime të falura para Allahu xhalleshanuhu. E në anën tjetër pejgamberi alayhi salatu wassalam e përshkruan 10 e fundit dhe thot: wa akhiruhu itkun minan nar, e 10 e fundit e muajit Ramazanit është largim nga zjarri i xhenemit. Allahu xhalleshanuhu i mbyll dyert e xhenemit. Inshallah Zoti xhalleshanuhu neve na e pranon pendimin ton. Inshallah Allahu xhalleshanuhu na prek me rahmetin e tij dhe na mbyll dyert e xhenemit dhe na hap dyert e xhenetit, sepse për agjëruesit në ditën e gjykimit, në ditën kur ndahen shpërblimet, ka derë të veçantë në xhenet, e cila quhet dera e agjëruesve. Në atë derë nuk do të hinë se cilë agjërues. Në atë derë do të hinë vetëm agjëruesit e sinqert që kanë qenë me Allahun xhalleshanuhu, vetëm agjëruesit që kanë agjëruar për hir të Allahut xhalleshanuhu, e jo për sy e faqe, jo për me thonë filani se unë jam të agjënu. Inshallah besimtarët, dhe unë mendoj dhe shpresoj te Allahu xhalleshanuhu që asnjëri nga besimtarët nuk e bën agjërimin për sy e faqe, por e bën për hir të Allahu xhalleshanuhu, dhe ne shpresojmë dhe kërkojmë para Allahu xhalleshanuhu mëngjes dhe mbrëmje që të na bën prej atyre që ta shijojmë futjen në xhenet
nga dera rajon, nga dera e cila është e veçantë për agjëruesit e mirë dhe të sinqertë. Sepse agjërimi, xhamatli të nderuar, nuk është vetëm të ndalemi ne nga ushqimi dhe pijet, mirë po agjërimi është që ne ta stopojmë edhe gojen tonë, edhe mendjen tonë. Në muajin e Ramazanit agjiron edhe dora, agjiron edhe koma, agjiron edhe zemra, edhe mendja, agjiron edhe syni, edhe veshi. Prandaj besimtari në muajin e Ramazanit duhet të agjiron me tërë qenien e tij, me tërë trupin e tij. E ky është agjërimi i sinqert. Dhe ajo është dera në të cilën do të hyjnë këta të sinqertit, sepse kallaj mund të thot dikush jam agjërueshëm e gjithë ditën dëgjon keq, kënaqet me dëgjimin e keq, kënaqet kur dikujt i ndodh keq. Ky nuk është agjërues i sinqert. Ky nuk është agjërues i sinqert. Prandaj në muajin e Ramazanit duhet të agjiron edhe veshi që kur dëgjon diçka keq, mu i dhnukin se i ka ndodh këtij, me marr sikur për vetje. Dhe Ramazani është një shkollë, jo vetëm në Ramazan, mirë po edhe jashtë Ramazanit, kur dëgjojmë na diçka keq, nuk duhet të kënaqemi me ketë, por duhet ta marrim me rezervë dhe të ndjejmë dhimbje me atë që i ka ndodhur diçka. Mendja ju në muajin e Ramazanit nuk guxon të mendon keq për vllahun e tij, për kojshin e tij, për askën në sipërfaqen e tokës. Dhe kjo duhet të vazhdon edhe pas muajit të Ramazanit. Syni jon nuk guxon me pa keq, nuk guxon syni jon mu kënaq duke parë keq. Prandaj të nderuar xhamatlim, dora jon nuk guxon me punu keq. Kama jon nuk guxon më ecë në vende të ndaluara dhe të këqija. Sepse edhe dora, edhe syni jon nesër në ditën e gjykimit do të jenë dëshmitar të trupit tonë. Nesër në ditën e gjykimit nuk do të flet më goja që po fol sot. Nesër do të flet gjymtyrët e trupit do të flasin nesër. Do të flet dora, do të flet kama e syni. Dikush mund të thot qysh, çka je të thonë, qysh flet syni, qysh flet dora. Unë do të them, Allahu xhalleshanuhu na ka bërë që neve të na flet goja gjuha, nesër do të bën që neve të na flet dora, dhe kjo do të dëshmon se ti o filan ke punu me ke dorë kështu ose kështu. Do të dëshmon syni jonë se ke punu dhe ke këqyri dhe je kënaq me këte dhe me këte. Prandaj t'i ruajmë gjymtyrët e trupit tonë, sepse nesër do të jenë dëshmitar para Allahu xhalleshanuhu. Trupi jonë do të jetë dëshmitar, mendja jonë do të jetë dëshmitar. Prandaj në muajin e Ramazanit dhe në këto 2 ditë, një ditë e gjys, sa na ka mbetur, të lusim Allahun xhalleshanuhu, të punojmë mirë dhe të punojmë drejt dhe ta ushtrojmë veten. Dhe besimtari duhet vazhduar me sinqeritet, me bamirësi, me dorëzgjatje, me mendim të mirë, me zemër të pastër, me dëgjim të mirë, me dorë të mirë, me dhanje të mirë, të vazhdon edhe në 19 muaj të tjerë, të cilët na presin në vazhdim të jetës tonë. Prandaj Ramazani të nderuar xhamatlim është një muaj i cili e ushtron njeriu. Është një shkollë që e kryen besimtari gjatë vitit. Për një muaj ditë e kryen një shkollë, e kryen një kurs. Dhe besimtari duhet përfituar nga kjo shkollë. Dhe këtë shkollë që e ka mësuar gjatë këtij muaji, duhet ta zbaton në 19 muaj të tjerë të cilët na presin në vazhdim të jetës tonë. Ai i cili ka ymër dhe jetë do ta pret edhe tjetrin. Mirë po ne njohim shumë njerëz nga viti i kaluar që kanë qenë bashkë me neve në këtë xhami dhe në të tjera, e sot nuk janë me neve, kanë kaluar në botën tjetër. Prandaj
Ta lusim Allahun Gjellëshanuhu për mirësjenjen tonë, ta lusim Allahun Gjellëshanuhu që ta arrim edhe Ramazanin tjetër, ta lusim Allahun Gjellëshanuhu për bamirësi, për sinqeritet, për dorëzgjatje. E Allahu Gjellëshanuhu do t'i pranon dua tona, sepse ai është i cili ka dhe ai është i cili jep dhe ju jep besimtarve të sinqert. Të nderuar besimtar, në muajin e Ramazanit, duaja duhet të nxjerrë një vend të rëndësishëm në jetën e besimtarit, sepse duaja kur njeriu në dhomën e vet, në shtëpinë e vet, në xhami dihet ajo punë, po flas për shtëpia, në shtëpinë e vet i drejtohet Allahu Gjellëshanuhu me një dua të sinqert para iftarit, në sëfër, kur do qoftë, e bën një dua të mirë. Çfarë duaje të mirë? E lut Allahun Gjellëshanuhu për veten e tij, për familjen e tij, për robët e tij, për ata që i ka dhe që i dën. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti je falës, e don faljen, falu mua, falma familjen time, fali shokët e mi, fali prindrit e mi, fali vllaznillakun tim, rrethin tim. Allahu Gjellëshanuhu për hir të sinqeritetit. Lutë Allahu Gjellëshanuhu për dynja dhe për ahiret. Lutë çka dush Allahun Gjellëshanuhu, puno çka të dush, mirë po, mos e harra Allahun Gjellëshanuhu, sepse duaja është truri i ibadetit, është mendja e ibadetit. Njeriu falet, e fal xhumon, e fal dreken, e fal isinin, e fal sabahun, e fal yatsin, e fal akshamin, çfarë do kohë qoftë, dhe në fund kthehet dhe i çon duart nga qielli dhe lut Allahun Gjellëshanuhu, me siguri se Allahu i madhreshëm do t'ja pranon atë dua atij njeriu, nëse i bën nga zemra dhe mendja e sinqert. Dikush mund të thotë, unë e Hoxhefenit gjithë ditën ku bëj dua, ta në Ramazanin ku bëj dua, po se pash duan time, nuk mu pranu duaja ime kërkon, nuk e pash. Bindu dhe kije mendjen të Allahu Gjellëshanuhu dhe besën tek ai se duaja jote tu ka pranu. Ti mendo se tu ka pranu, e nëse ti nuk e shef, Allahu Gjellëshanuhu atë dua ty ta ka deponu në hambarin e madh në ditën e gjykimit, kur nuk bën dobi asgjë tjetër përveç punëve dhe veprave tona që i kemi bërë në këtë dunja dhe duas që e kemi bërë para Allahu Gjellëshanuhu. Bindu që duaja nuk do të hup. Bindu që duaja ty nuk do të hup, ti vetëm lutë Allahun dhe mos ki gajle tjetër. Puno drejt, puno mirë, mos puno haram, veshu mirë, Allahu Gjellëshanuhu do ta pranon duan, po nëse ti nuk e shef, Allahu do ta deponon në hambarin e madh edhe njëherë po e potencoj në ditën e gjykimit, kur nuk bën dobi as pasuria, as fëmijët, as farefisi, as kusht tjetër përveç veprave dhe zemrës tonë që kemi punuar dhe vepruar në këtë botë. Prandaj të nderuar xhamatllin, duaja është truri i ibadetit, truri i fesë islame. Prandaj ne ta lutim Allahun Gjellëshanuhu mëngjes dhe mbrëmje. Ta lutim Allahun Gjellëshanuhu për veten tonë, për familjen tonë, për farefisin, sepse Allahu Gjellëshanuhu ka shumë dhe jep. Allahu Gjellëshanuhu na bëft prej atyre që na pranohen duat. Zoti Gjellëshanuhu na i pranoft veprat tona, agjërimin ton dhe gjitha punët e mira që i bëm në këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Sot e falet teravia, e na shtohet dashuria, musliman dhe ju që shtyra, zbuten zemrë nga mëshira.